Le të marrim një shembull në lidhje me një vektor. Po e bëj rana dhe po e tregoj se si të funksionojë. Nëse do vendos një numër në si input, ai thjesht do më krijoj një vektor në mënyrë random. Nëse unë klikoj tek 9, vendos 9, automatikisht ajo më solli një numër asesor midis 0-s dhe 9-s. Tani nëse do jap një numër si input, pra po marr numrin si input këtu. Më do marr numrin si input, ajo do më thrasë një funksion return që çfarë bën. Për shembull, nëse unë vendosa 6-ën këtu, do duhet që në cilin hap ajo 6-ën e arrin. Për shembull, i binte në hapin e parë. Për shembull, nëse do të bëj ram prap dhe po vendos për shembull një numër tjetër, do vendos 9 kufiza dhe po vendos numrin 20. Duhet të shikoj për numrin 20 kur e kap. Atëherë ja, numrin 20 ajo e kap në këtë moment këtu. Për shembull 9 dhe 11 20. Le të marrim një rast tjetër për shembull. Nëse këtë e vendos përsëri 9 dhe po vendos numrin 30. Do duhet që po të mbledhësh të gjitha këto hapat këtu, pra hapat, ajo 30 nuk e arrin dot kurrë. Po jap enter dhe ajo në momentin do bëj do kthej numrin 0. Pra numri 0 do të tregoj që ajo s'ka për të arritur kurrë. Domethënë nuk e mbërin. Kjo është ideja. Domethënë ja ku është ushtrimi. Sekond. Mund ta lexoni atë. Jepet një vektor v me në element numrat e plot, domethënë jo negativ. Çdo element përfaqëson numrin e hapave